Si njoftoi në faqen zyrtare, Ministria e Jashtme Greke ka mbërritur në mesditë në Tiranë ministri Nikos Kocias për një takim me homologun e tij, Ditmir Bushati. Takimi vjen një ditë pasi mediat greke njoftuan shtyrjen e vizitës së kryeministrit Tsipras në Shqipëri për shkak të çështjeve ende të pasqitura mes dy vendeve. I pyetur lidhur me takimin, ministri i Jashtëm Bushati, i cili u largua më herët nga punimet në seancën plenare për të pritur homologun grek, edhe pse dikasteri që driton nuk ishte lajmëruar zyrtarisht takimin, në dalje nuk komentoi shtyrjen e vizitës së kryeministrave, por foli vetëm për vijimin e punës në organizimin e këtij takimi. Punojmë edhe për takimin e nivelit lartë, pra për takimin e dy kryeministrave. Disa minuta zgjati takimi kokë më kokë, i cili vijoi me një dreg zyrtare. Pas vizitës që zgjati 3 orë, Ministria e Jashtme nuk dha detaje se për çfarë ishte diskutuar, por njoftoi dakordsimin për hapat e mëtejshëm që do të ndërmerren në muajt e ardhshëm për avancimin në gjetjen e zgjidhjeve të mirëpranuara për çështjet në diskutim, si dhe finalizimin e dokumentit të partneritetit strategjik që do të nënshkruhet nga dy kryeministrat e vendeve.